Përshëndetje, mirë se vini në videon time të re. Unë jam Silvana dhe jam gati me nis një vlog të ri. Sot është e martë edhe kush e din që tash dita e Donaldit e pushimit. Dita e pushimit të Donaldit. Edhe sot kena dalë, kena ba disa shpenzime të vogla dhe s'është se kena ba kush e di se qa. Unë këta momente po shkoj e marr Siarën kopsht edhe mandej sonte kam me shku mas shumë vjeç, besoj 2 vjet, në stadium. Uuuu! Më thanë, ju nuk e dini, ndoshta edhe dini që unë jam shumë tifoze, po që se ka lind Deja sidomos, zero ndeshje. Edhe fatmirësisht sonte po shkojmë, jena ba një grup kushrish, edhe po shkojmë shohim Inter Lazio. Qarë qefit, është hera parë që unë kam me lanë Dejan kaq gjatë, por që me mamën e Donalit është, kështu që nuk ka ndonjë problem. E shohim se si ka me shku, a ka me i hangër, a s'ka me i hangër, ndërkohë që kjo periudhë ka kënë që unë kam fillu të bë gjëna pak a shumë që kam qef me ba për vedi, sepse unë kam lanë Dejan ma përpara kur kam ikë në punë, por që e kam lanë se kam ikë në punë dhe nuk është se kam lanë për me ba gjëna që duhen. Kurse tash kam fillu, sonte shkoj në stadium, mandej mas një 10 ditë diqa shkojmë në Shqipëni, rrim një 4-5 ditë, mandej kthehena, kena janë prillin që është vinë prindët e mi janë parë, është edhe ditëlindja Dejas, është edhe ditëlindja Donalit që kena një kështu, edhe mandej kalan koha në maj, vjen Alban Skënder edhe unë kam prej prap biletën me shku te Albani, po prap me grup vajzash, edhe mandej në qershor vjen Justin Timberlake, besoj brezi e me din kush është Justin Timberlake edhe ja njef kanë. Vjen Milano dhe kena vendosur që me shku, dhe më thanë, kam dy koncerte që unë të Albani kam kanë edhe në Shqipëni edhe është këngëtar që mu më pëlqen shumë, por që është edhe Justin Timberlake, dhe më thanë Justin Timberlake, një herë kur mund vinë rasti tjetër me pak kush e di. Edhe kena përfitu edhe të Justin Timberlake shkoj vetëm me kushinin, kurse të Albani shkojmë katër vajza edhe besoj se kena mu knaq edhe me zi pres, por që këtë momente ku am ikë me marrë Siaren. Mas mramjes djeshme, mas stadiumit, jena kthy edhe fatmirësisht se dyja ishin të fjet krejt mirë e çdo gjë tjetër. Kena fitu 2-0, kështu do të thanë edhe tash është koha më u kthy në realitet edhe me fillu me sistemu, sepse dje që e marta është dita që unë nuk baj pothuajse asnjë gjë në shtëpi. Edhe koha me fillu me sistemu, sepse sot është edhe dita që kam shku Siara në pishinë, e kështu që njerëz, ignoroni bluzjet e mia, e, do më thënë çdo video unë kam o këtë o dy bluza tjera. Edhe e kam kuptu që është shumë pa lidhje se dal në çdo video me të njëjta tesha, por që më ignoroni edhe jam ba, ju si mama tuana, po ma zi jam ba dhe laj shplajt njëjta gjana dhe pse rafti jam është plot. Unë veshi edhe të njëjtat gjana, nuk e kuptoj, do të thënë thjesht e kuptoj vetëm kur jam të bëj video që kam të njëjtat bluza. Ignorojeni, ndërkohë që tash koha me fillu me sistemu, edhe me ba dreken, deri sa po hari, kështu që let's go me sistemu. Një dije që këtë vjet kena vujt shumë me zhbllokimin e hundë Deja, sepse Deja ka ndaj shumë kohë e bllokume. Vazhdon ako ala me kanë e bllokume, edhe pse pak ditë më përpara fundjavën e kaluar me tha shja hollme. Ndrune temperaturat edhe Deja u blloku prap, edhe unë më përpara deri tash kam përdorur këto shiringat me këtë pjesën e silikonit para që mos me dëmtu edhe realisht janë super të mira, por që mu pediatra më ka sugjeru. Këtë këto për mas me i dëmtu lëkurën, se këta janë shumë të hollë, dhe lëkura tyre është shumë delikate. Edhe më ka sugjeru me marrë këta masi e ma përpara. Është në këtë mënyrën kështu. Është kështu do më thanë, thjesht prej se ja. Ka këto birët këtu edhe ideja që me shtypa avash avash edhe është bllokan. Mu realisht, për zhbllokim është ma efektive kja, i zhbllokan ma mirë. Por që kja nuk e dëmtan, edhe unë po mundohem me i përdor, me i alternu, edhe që mas me dëmtu pjesën e mishit hundës mrena, sepse dija ka shumë kohë që është e bllokume edhe shumë kohë që ne i bajmë larjen me ujë, edhe pra atë e kam marrë këtë, e ka një çmim jo fort lirë, sepse dihet që gjithmonë gjanat e fëmijëve kushtojnë shumë, në mos gaboj diku te 25-27 euro, por që ja vlen kur kanë dëmtu me lëkurën, sepse janë shumë dobta, e shumë. Dia, që të ba? Në ko që dhe si ka ra shiringa dhe dia ka gjomë. Edhe po thosha që të nimojnë për me mas mi dëmtu hunën e qyre bebave qimil. I dine bebave të milë, të milë, të milë. Kaçi. Edhe, si që po thosha, kja, këto vinë me tip me ujin e vetë. Edhe është do gjë shumë e thjeshtë, me baj mush edhe po arritë të të tregoj edhe se si sa e thjeshtë. Është duket e vështirë, por nuk është e vështirë. Space time. Sera ndërkohë vazhdon me hanë brioshin e Lidhit. Një xhiro i shpejt, thash. A di më të plak të tare. Të uve. E? E due frutte. Okej. Sot supermarket haul prej Sears. Kam provu videon që kam pa në TikTok e në Instagram për me la furrën, shofim sa po e ziva të është koha me provu me e la. Nuk e di që mund ketë shku keq, ose që kam ba gabim, por që nuk është pastru si kur e bajnë, si kur kam pa në për video. Jem gati me fillu me sistemu pak dhomën e Sears e Deas, sepse është një rrëmuj shumë e madhe, edhe me fillu me sistemu edhe me nxjerr teshat që i vesh Seara sot, ose që nuk i vesh, sepse shumë rrëmuj si të Deas e të Seara dhe nuk kuptohet asi gja, nuk kuptoj kur rriten kaq shpejt për me lanë kaq shumë tesha, se kuptoj në botë, dhe më thanë, por që koha me sistemu edhe shpresoj që t'i kryj para se më që Dea, sepse po flen pak edhe koha me shfrytzu me sistemu. Kam edhe namin e teshave me palos e me hekuros. Edhe tjerat me hap. Ndërkohë vendi i këpucëve që kena pas më përpara të salloni, ka ardhë edhe më Sears edhe është fiks për me lanë këpucët e Sears e Deas dhe tonat sipër. Kanë met pak ditë që ne shkojmë në Shqipni edhe unë lëna që s'jam kërkon me gjanë që duhet marrë në Shqipni, s'postaj pak të tesha. Lëna që s'jam kërkon me gjana që du me shku, du me marrë me vizit në Shqipni, por që urdhnani. Shumë pak ditë kanë kalu edhe pahet rrëmuj, sepse merr një ditë që unë edhe kaq. Që koha e fut me sistemun dhe i herë. Për Dejan kam nevojë me nxjerrë badit më në shkurta, edhe më duk sa po që Deja. Ma bënë qelë! Buongiorno, ne kena dalë kena bë një xhiro e di e ka fitë karroca, e ka lënë mami fitë të karroca. Buongiorno, amore mia. Kjo dhoma do me ku sistemu, dy tri gjëra të vogla që ka lujt Dea. Kalojmë tek këto që ka plas bomba. Shtrati Dea steshat me hekuros. Mobilja që si kam ba me pa, por që mobilja që jena të rregullu, s'kena kryja las, Donaldi është në punë edhe kur gja një kohë të lirë. Nërko atje si për çantat e spes, Made in Albania, shishet e rakive, rakis. Edhe unë me Dea në krah. Që po në qmelin të humbë. Lia po habitet për pak kohë, Donaldi s'ka krye la, koha me hekuros pak teshë, në kohë që edhe lavatriçja është u la. Sa bukur pas më në kamerën. Dia! Dia është në fazën që don mu kap në çdo vend të mundshëm. Imagjinoni sikur e keni pa këtë në Mu del edhe një saf me ujë. S'ka ma pun për 2 ditë, sepse kena qëtu, mos luj si ara shpirt. Sepse kena qëtunën para, kena dile, e kena në shtëpi, edhe dijeni që ndodh kur janë këta shtëpi. Që do me bëti, do me gra makinës. Si. Do thanë, kur të thonë typin makinës, s'ka me di që ka makinës, se si ara s'po lën buton pa shtyp. Se ki kalu sot të shkolla? Male. Pse? Të së po në giro. Jo. Ti si accende. Eh. Qui c'è lo devi accendere pure là. Pse nuk flet shqip, misjar? Që ki ba? Atë të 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 Gati. Pse prishet makina më nej? Thonë çokolat. Hajde të shikojmë të shtëpia. Sa po fjetën të dyja vajzat edhe të është orë diku 8:30 edhe sa po bëra një dush, më thanë, bëra dushin tetën vajzat, tash po kam qef me flokët rrela me kyt. Ma përpara i kam ba me rrip të pëshqirit, rëmdishamperit, rëmdishanit, por që filleva kyt se kam pa të lidhje dhe po e bëj me kyt edhe koha mi këpi fjetë edhe unë sepse më kam kalu një natë pa gjumë. Good night, shifemi nesër. I kam bërë shkele shkabat. Anyway, flokët e mi. E kam hek natën se s'po arriqa me fjet. Nuk ka ndalë godi hiq, hiq, hiq. Dhe me përdor pak. I bam këtë qërelat këto pjesë si këto kanë dalë direkt. Kështu pse tjetër nuk janë keq. Gati për pak shopping sot. Se kena më shku në javën tjetër në Shqipëri. Thuj që ke fëmi, pa më thanë që ke fëmi. Ndërkohë pro, koha me provu. Babi? Ndërkohë që Donaldi shkon me pagu, urdhëroni, zonjusha. Në kam. Dea? Që i të ba? Që i të ba? Perfect, I like it. Edhe pantallonat që ti tresh në binë mirë, se mu binë gjithmonë keq. Dea fjet, Donali po bën me hangër, përfitoj me ba teshat e dhjas gati për Shqipni. Kjo është periudha ma e keqe që mundesh me udhtu, sepse s'din çfarë teshash me marrë me vedi, edhe tu kanë që me dy fëmijë është edhe ma vështirë, sepse është herë, tesh është dje, më një bëhet ftoft, kështu që do të me mendu me marrë tesha edhe me të mendu ftoftin edhe të nxehtin. Ndërkohë sot kalova te OVS-i dhe bleva tre body për Dejan, mangë shkurta, sepse s'kisha. Dhe i kam marrë fiks për mujtë që ka 68 cm, rujt mos t'i bin fort vogla, por që më duken fiks për te. Se s'kisha body mangë shkurta, praktike, me vedi, rënë si sa, nuk i dihet. Ndërkohë komplet ideja që si e kam veshë atje, që do ta marr në Shqipni. Shumë i bukur. Edhe tjetri. Që këtë besoj kam e vesh, kam ja vesh te pagëzimi që kena të hanën. Kjo shumë i bukur, shumë i masë një viles. Në kusjarë vazhda muhabetin me Donaldin. Sa i bukur është. Qof, a, fiks, e. Erdhi tërmeti. Ndërkohë që tanë flajnë, koha me sistemu valixhen edhe mu nis për Shqipëri. Ne jena çu pak herët, është orë 7:30, sepse Deja ka vendosur mu çu në 7:30. Në 7 ma saktë edhe koha që më bë gati valixhen shpejt e shpejt, që kur çohet Ciara Donaldi të jetë gjithçka gati edhe mu nis edhe koha me myll këtë video këtu. Do me falenderu të tanëve që jeni tu pa videot e mia. Edhe bashkë në pa te video tjetër. Deri atëherë. Bye bye.